Në kohë shumë të lashta, kur malet e veriut ishin ende të mbuluara me pyje të dendur e bora të përjetshme, jetonin dy motra të bukura, Thetha dhe Valbona. Ishin bijat e një malsori të njohur për bujarinë dhe trimërinë e tij. Dy vajzat rriteshin në dashuri e harmoni, gjithmonë bashk, si dy pika uji në një burim. Thetha ishte më e qetë, më e ndrojtur, e dashur me njerëzit dhe me natyrën. Valbona ishte më e zjath, plot gjallëri, me sy të kaltër si qielli i verës dhe me zë që kumbonte në përmale. Një ditë, në viset e tyre erdhën disa djemë të rinj nga fisi fqinj. Njëri prej tyre, një bari i bukur e trim, u dashurua me Valbonën, por fiset e tyre ishin në armiqësi të vjetër. Dashuria e tyre ishte e pamundur. Ata takoheshin fshehurazi pranë një burimi në pyll, ku premtuan se do të iknin bashk. Thetha, që e donte motrën më shumë se çdo gjë, i qëndroi pranë, edhe pse e dinte se ajo dashuri mund të sillte fatkeqësi. Ajo i tha: "Mos e prish paqen e maleve për dashurinë tënde, motër. Këto gjakra nuk falen lehtë." Por zemra e Valbonës nuk dëgjoi. Ajo zgjodhi dashurinë. Kur njerëzit e fisit të saj mësuan për dashurinë e ndaluar, zemërohen. Ata vendosën të ndëshkonin Valbonën për turpin që kishte sjell mbi shtëpinë e tyre. Një natë, ndërsa ajo shkonte drejt burimit për t'u takuar me të dashurin, e ndoqën në fqehtësi. Thetha e ngjeu rrezikun dhe doli ta ndalonte, por ishte vonë. Një përleshje e përgjakshme ndodhi në mes të pyllit. I dashuri i Valbonës u vra, dhe vajza, në dëshpërim e mallkim, u hodh në përua duke thirrur: "O male të ashpra, më merrni me vete, mos më lini pa të." Atë qast, toka u drodh dhe përrenjë të fuqishëm u qellën nga gurët. Uji mbuloi trupin e saj dhe filloi të rrithte me fuqi drejt luginës. Që nga ajo ditë, ai lum u quajt Valbona, në kujtim të vajzës që u bë ujë. Thetha, e cila pa gjithçka me sytë e saj, u copëtua nga dhimbja. Ajo u lut që edhe zemra e saj të mos mbetej më në këtë botë pa motrën. U ul në majë të malit dhe qau 3 ditë e 3 net pa pushim. Lotot e saj u mblodhen në një përua të vogël që rrithte mes shkëmbinjve të thepisur. Nga ato lot lindi lumi tjetër, që njerëzit e quajtën Theth, me ujë të ftohtë e të kthjellët si loti i motrës së humbur. Na bëni subscribe në kanalin ton, Histori të vjetra.